Do të them pak fjalën, por i bindu se fjalët që flasim janë si lavuta në stradinë, që i bitë e patela, po të shpoj bitë a nesër. Unë e kam përgatit një variant pak më gjatë për të pasë për gazetarët për nesër, por këtu po them vetëm këtë fjalë. Para, i deruar Zotit Tonin Marina, kryetar i Bashkisë Francis Madhe dhe Koprikut, deruar të deruar Zonja Zotri, të nderuar antarët këshillit bashkëpunës Mësirës Madhe, deri kombit, që keni menduar e votuar për të nderuar, për të nderuar me mirënjohjen qytetarëve deri. Autoritetet pranishme, po nis në falënderimin tim duke parafrazuar një nga thënjet e shofëve të Mësirës, ju që më gjetët muaj, ju gjetët e mira. Ju që po më nderoni muaj, ju nderon Zoti, ju pas në arsia, qofti gjatë i vajdushën vargu i bijave e bive të gjubletës që meritojnë vlerësimin e mirënjohjen e mëndësisë tonë të madhe. Është pra pa dyshim dhurata më e çmueshme që më bëri pikërisht në prag të 80 vjetorit të ditës sime. Me kënë prej mërësie të është nejë dhe fatibarë, e këtë e thëmë me plotë zemër. Sepse bijet e bive i saj kanë qenë kurdoherë krenar, bujar, besnik, trima dhe tërë flakt, si e thotën dhe fjallën dhe ruse më grishme, shtyllë dhe gojit, lullje të smojit, mera e mikut e mera e amikut. Por kur të rëmë arsia, të hendeli bërë si unaza e floririt, që të kujtonë se gjithë qëka të mirë që kemi bërë në jetë, lidhët me vendin ku kemi lindur, ku jemi rritur, ku kemi mësuar për herë para fjallët babenam, ku duke të balë të më amërë se njata, pra më kene në ruar vërtet shumë, shumë. Themë se me keni ndërruar e vëzuar shumë, jo pëse nuk kam pasur një njohje, medalje, diploma, miradije, profesionale, grada e titull shkencore, raste për këmëtuar e referuar në tubime, studimore në konferenca, kongrese, albanologike, komtare, nërkomtare, mëna dhe ashtë Shqipërisë. Po pëse për kemi një të me qilë me këtë titull, i cili e dhe në qoftë i mrami, e letjet i mrami, është për mua mëj amri. A nuk dhe duke shimët amrat zaprekt në veshtin me rruzë drivare që në dejë vonë, kur bitë e gjethi i sungave, me teshin disa kokra të amra. Në cabokën e babës tem, një kohë njërëshit që përë këllu një menqër, me shaka, me që ishte në veshtaj një thoshtë i miqërimi i mishkodrës. Përëndaj, shemë një babës tim, dhe i burrave të urë të bujarët kastratit e të krejtë marqisor. Më kam vlejtë si model punë e jetë, kam sënuar të bëj në fushën e gjuhë Shqipëre, dialektere, ashtu si bujqit e mirë të mishkodrë sonë në arën vreshta, të mjeli me të azjeli farë, të kje me të përpajnojnë pa prajt e gjithmonë me kreni, por pa për në një valësi, që kërës dhe gruni që kryt e majnë poshtë, ullun e hamarin të moshin të. Ju ati për ne, që po më nëroni e sot me këtë titull, kështë të qmushen për mua, e me këtë rast kam nërin e gëzimin të flasë, jo vetëm si gjuhtarë, si që kam folë e flasë në rast e vendet tjera, për sot pa jush në neje e në derin tuaj, do të flasë si njeni për jush si i kastratë. Dhe jam vesh si i kastratë, besoj se panto dhe më dhëtë sofet pak kush i ka pasë dikur, rëmë të manë të nësoqe, me u fëneru me nësoqe, me ju thanë pra pajive e pajive që jam shumë, shumë i lumëtur për këtë titull që me jetë. Ju falemere shumë dhe atë shumë sa të nga përdojë të më kemë gjithmonë të shprejtë kërnaim time që jam majzorë. Sigurisht edhe sot kam arë duke qitë kush rrugës. E kam bërë një artikull pikrisht për rrujtën e gjusë Shqipe në të gazetë të dita. Se ke strukturë. To, ami. Pra, besoj që është detyra jonë që duke mbrojtur gjuhën standartit, duke mbrojtur gjuhën shqipe, të sillim gjithë bukurinë që na jep krahina. Dhe do ta mbyll me një thënie që nuk e shpjegoj, kam dëshmitar të atë keqen edhe Vlashin, edhe ishë studentit tim Vlashin që kam ditë. Vjen një ekspedit nga Tirana me Alegjikun e Paleudakën e kështu, dhe kërkonin për të mbledhë fjallë. Mas dy jave, vion që takojit të shpija. Më thot njeni nga këta pleshtat, erdhën do nga të janë, ato t'i burin, ma dhe i pashën.